Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi në mesditë ambasadorin amerikan në Tiranë Donald Lu. E pas kësaj u shfaqi sigurt para medias se hetimi ndaj ish-ministrit Semir Tahiri është vetëm fillimi i asaj që ai e cilëson çmontimi i narkoshtetit. Betejë sapo ka nisur dhe jemi shumë të inkurajuar nga mbështetja që i është dhënë dhe do t'i jepet në ditët dhe javët në vazhdim kësaj betejë jetike për të ardhmen e Shqipërisë dhe për integrimin evropian të Shqipërisë që kalon vetëm përmes çmontimit të narkoshtetit. Çmontimit në kuptimin ligjor, pra vënien para përgjegjësisë të çdo politikani që ka mbrojtur apo i ka shërbyer trafiku të drogës dhe organizatave kriminale. Edhe pse një ditë më parë parlamenti votoi kundër arrestimit të Tahirit, për Bashën ish-ministri nuk do t'i shpëtoi drejtësisë. Faktet e dalë publikisht dhe faktet tjera të cilat disponohen nga organet shqiptare të hetimit, nga prokuroria shqiptare, por dhe nga partnerët, do të bëjnë të mundur që ai të marrë përgjegjësitë e tij penale para ligjit shqiptar. Basha theksoi se aksioni opozitës kundër pushtetit të lidhur me krimin do të ketë disa dimensione. Dërtoi edhe nismën për të ndryshuar kushtetutën në mënyrë që të hiqet mbrojtja ndaj arrestit dhe kontrollit të banesës për deputetët e ministrat. Në planin e mbështetjes totale ndaj organeve të zbatimit të ligjit, veçanti ndaj prokurorisë dhe gjykatave të vendit, në planin legislativ për të rrëzuar dhe të zhveshur narkoshtetin dhe përfaqësuesit e mafias në nivelin politik nga çdo alibi me anë të së cilës mbrohen nga ligji, siç është imuniteti parlamentar. Sipas Bashës, Shtetet e Bashkuara e bën të qartë që ndryshimin e tyre se askush nuk duhet të jetë mbi ligjin. Një deklaratë që kryetari i Partisë Demokratike lexon ndryshe nga kryeministri, si një mbështetje e linjës së opozitës.